jam dhe dri bloshmi. Tani dua të të rëgoj për vëllajin tim të cilin e përshkatuan sepse i kërkojnë të bëshe bashkëpunëtor sigurimi të kundër shtetet bashkuarat të Amerikës, masin e kishim një lidhje me këtë shtet, sepse kishim një kushri të largët në Amerikë të ratizut në vitin 1925-26, nuk e kam të sa. Bilsonin, vëllajin tim, e arrestuan në Librasht edhe e morën, e quajnë në Tiranë, në Biruca të komisariati numër 3 i quhet sot, edhe atje e kanë torturuar me ditë të tëra. Aty vinte në hetusi, si pas dhe vlajë, sepse si që thash më sipër, unë flisja me vlajë në Birus, në përmjet të rakijës në murë, jo në shpëtërin, sepse së të një dhe polizi. Duke bisedua aty, vlajë më shpjegove se si që një arrestuar. E arrestojnë në tek ura e Librashtit, i hedhin një badanijë në kokë, edhe marrë në qojnë në Birusën nëmër 20 në Tiranë. Atje vinte jo rallëherë dhe si pas vëllajt i mbërgonte edhe Kadri Azbiu, krimineli i Ministrisë të Punët dhe Mrenshme. Këtia i kërkojnë se vëllaj ka qenë një intelektual i mirë fillë, dite disa gjuhë të huja. Anglisht dinte, frëngjisht dinte, si të më frëngjisht e kishe gjuhë në vetë i kuptimin e mirë të fjallës, edhe i thoshin doshin të adregonin në Amerikë, të bëshe bashkëpunëtor sigurimi edhe bedrin thoshin se unë jam arrestuar më parë, e kemi marrë si garanci që ti të mos na bësh drejtëria për vetë atje. Edhe nëse do mendosh të bësh të tilla gjëra, ne ta shohim komplet familjen. Vëllai, mas një muaj e sasa kanë në Tiranë, nuk jam i sakt për këtë, i kanë torturuar sa që kur doli në gjyq e ka dalë me dorën e majtë të parizuar nga hekurat. Vëllai, me gjithë të torturuar i përëndje, dhe kur e kthejnë në Librasht, vinin po nga Tirana, e torturojin, e hetojin, profundimisht, ai nuk e pranoi gjë të tillë, për cilën ai ata e pushkatuan duke improvizuar krime të tjera që cilët e kur si kështë e bërë edhe nuk i pranoi asnjëherë. Ne kemi pasur një kushtri të largët në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, atia ju vram dy vëllezit, njëri ka qenë Haki Bloshmi, që ka qenë komandant në Bali, në vitin 22 e ka qenë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ku ka qenë pranë të mallit Koniza në ambasadën tonë në Shtetet e Bashkuara. Ai masi e thirrë detyrë atë kthehet në Shqipëri dhe vjet në krye të një qytetësh ballistësh, nacionalistësh, edhe në 7 mars të vitit 1944, kur në Tunis të Librashtit të Pavelezit, u zhvillua një luftë civile, më më vjen shumë keq, ku këta thonë që është bë luftë partizane. A ishe një luftë civile vllavrase, të cilën dy vëllezërit e këtij Gjetet Bloshmit, Haki Bloshmi dhe Shir Bloshmi, u vranë goxha Bloshmi, i vlisoni vëllaim, është i 13 i Bloshmi që i pushkatohet në dora e komunistëve. Basi u vranë vëllezërit, Gjeteti vajti atje që nuk e njifshin, bërë i lej se, si thonë një fjale popullore i, a që vëti e pare, duhet vëti i dyti. Edhe u aratis në Shtetet e Bashkuara, ku edhe në vitin 97-98, a i ka vdekur. E gjithë kjo loj që u bë për Wilsonin, duke improvizua shumë, unë kam bërë dhe një libër, ku të regohet me hëllësi, dosjet operative, si si është ndjeve Wilsoni edhe Genzi, edhe si si doshin që të kryojnë gjë të paqena që edhe vetë sigurimi shpesh e thot në përgjithë të përgjithë të bashkëpunëtorit të tia që thot neve kemi dështuar me Wilson Bloshmi dhe me Gjergj Negrën, për prap atyre neve nuk do ndajmi, gjërësa ata i pregatijën dhe i vranë i zhdukën.